Mjeku i njohur Sulmon Ashpër, Komitetin e Ekspertëve në Shqipëri, i nxjerr zbuluar për strategjinë e vaksinimit. Deri tani nuk kanë pothuajse asnjë mas. Ekspert i shëndetit publik Erion Dasho ka folur rreth situatës me pandemin COVID-19 në Shqipëri dhe politikave që po ndiqen sa i përket vaksinimit popullatës. Sipas tij, Shqipëria mund të jetë mes tre vendeve më të goditura nga COVID-19 në botë. Ndërsa u shpreh se nuk ka ende asnjë strategji konkrete për mënyrën se si do të bëhet vaksinimi popullatës. Këto poim unë bazoj në një përllogaritje të shifrave që shohim të atyre që nuk mund të fshihen dot. Fatkeqësia e gjithë kësaj kohe që ka rënë Fatkeqësia e gjithë kësaj kohe ka qenë se Qeveria, Ministria e Shëndetësisë, Komiteti Ekspertëve që në muajin maj, kur përfundoi karantina dhe deri tani, nuk kanë pothuajse asnjë masë e cila të jetë orientuar shkencërisht dhe të ketë rezultate të provuara në gjithë botën se një masë e tillë arrin të parandaloj transmetimin e COVID-19. Kemi masa të shkëputura, masa që shpeshherë nuk bëjnë sens dhe masa që e kanë lënë situatën në gjendje të lirë ose siç e kanë thënë më parë, i kanë lënë shqiptarët në mëshirën e tekave të virusit. Kur dalin këta të qeverisë ose komitetit, të gjithë flasin për strategji. Madje nxjerrin dhe disa letra të shkruara. Këto emrin e kanë strategji, por që nuk e zbatuan asnjëherë. E njëjta gjë duket edhe për strategjinë e vaksinimit. Se që të kemi një strategji vaksinimi nuk do të thotë që ti të kesh një letër të shkruar. Vendet që aplikojnë siç duhet masat parandaluese për Covidin dhe tashmë janë duke u përgatitur për vaksinimin, kanë ngritur mjediset ku do të kryhet vaksinimi. Kanë rekrutuar personel mjekësor shtesë. Kanë trajtuar këtë personel sepse ky vaksinim ka specifikat e veta. Qeveritë që në verë ose para kanë mbyllur kontaktet me kompanitë prodhuese dhe e din se çfarë vaksine do të aplikohet, sepse çdo vaksin ka specifikat e veta të zinxhirit logjistik, ka specifikat e veta të aplikimit. Nëse do të sjellësh vaksinën e BioNTech, duhet temperatura -70 gradë, nëse do të sjellësh atë të Modernas, kërkojnë temperatura më të ulta se zakonisht. Dhe sot e kësaj dite, nuk ka përfunduar fushata e vaksinimit të gripit të stinës, ndërkohë që gjysma e sezonit të virozave kanë kaluar, është shprehur Erion Dasho për media. Yeah.